mirë e Ramazanit nuk i takon kujt tjetër pos atij që vepron mirë, nuk u takon pos atyre zemrat e të cilëve janë mbushur me mëshirë, atyre që kanë mëshirë ndaj njerëzve, që u japin atyre kur i kërkojnë dhe që i ndihmojnë kur ka nevojë. Edhe këtë vit, Forumi Rinor Islam, në bashkëpunim me Shoqatën Edukative Vllaznia dhe me Organizatën Humanitare Kalliri i Mirësisë, organizojnë aktivitetin e njohur Shporta e Ramazanit, e cila do të jetë urë lidhse mes qytetarëve dhe jetimëve, të varfërve e skamnorëve. Me një pakë gjorash elementare prej 300 denar, mundësoni buzëqeshje e begatin në sofrat e nevojtarëve. Porta gjendet në Kumanov, në marketet Muslim Market dhe Selman Turizm, dërsa në të top, në tre pikat e marketit Ramsdor. Dhuro buzëqeshje, jepu buzëqeshje.